Në qarkun e Durrësit ka pasur një punë voluminoze për legalizimin e banesave në zonat informale. Sipas statistikave të përgjithshme në shkallë vendi, ekspertët e Luizit në Durrës kanë përballuar rreth 25% të volumit përgjithshëm të përgatitjes së dosjeve përkatëse. Ndërkohë janë kryer si procedurë dhënia 10.000 lejeve të legalizimit, duke përfshirë rrethet e Durrësit, Shijakut dhe Krujës. Por krahas këtyre rezultateve, është vendre një fenomen shqetësues. Shumë persona që kanë aplikuar për banesat e tyre dhe kanë marrë dokumente për të kryer pagesat përkatëse, sipas tarifave të përcaktuara zyrtarisht, hezitojnë që të bëjnë likuidimet monetare. Në drejtorinë e përgjithshme të Luizit, mësohet se shifra këtyre pronarëve të ri të pazyrtarizuar ende për shkak të mos likuidimeve arrin në rreth 2000 vet. Është vërtet, domethënë me ndryshimet e fundit ligjore ka pasur një hap cilësor për sa i përket pagesave. Dhe shumë qytetarë, sidomos nga zonat e Eknezit, janë të ndërgjegjësuar dhe kanë bërë dhe pagesa. Por ka edhe një numër i cili nuk është i madh, por është relativisht i konsiderueshëm, që janë rreth 2000 dosje që i ka përfunduar komplet procedurën. Dosja e tyre është kualifikuar, por pritet ardhja e tyre që të bëjnë pagesën e vetmes taks, që është ajo e parcelës ndërtimore, që besoj në ditët e ardhshme do të paraqiten dhe ato pranë zyrave tona që të përfundojnë dosjet e tyre. Ndërkohë mësohet se janë në proces miratimi disa klauzore të reja ligjore për të lësuar punën e pajisjes me tapi të shtetësve që përfitojnë banesat legalizuara.